Meditim për manifestimin e dëshirave. Ky meditim do t'ju ndihmoj që të ndjeni emocionin e dëshirave apo dëshires që ju dëshironi ta përjetoni në jetën tuaj. Ju mund të keni gjithçka që dëshironi. Ju mund të jeni çdo gjë që dëshironi të jeni. Ju mund të bëni gjithçka që dëshironi të bëni. Dhe gjithçka fillon në mendjen tuaj. Dhe me besimin tuaj se mund ta manifestoni atë, se vërtet mund ta bëni atë. Pra qëllimi i këtij meditimi është ju jap hapësirën për të përjetuar në mendjen tuaj atë që dëshironi ta përjetoni më shumë në jetën tuaj. Kështu që ju mund të shfaqni atë që dëshironi. Kjo është një praktikë që mund të bëni çdo ditë për t'i dhënë vetes hapësirën për të jetuar në vizionin për të pasur atë që dëshironi më shumë. Dhe sa më shumë të jetoni në këtë vizion të dëshirave tuaja, aq më shumë jeni gati t'i pranoni ato. Pra le të fillojmë. Mbyllni sytë dhe ejani me mua, ndërsa ne bëjmë një udhtim në mendjen tuaj. Hapësira e bukur e krijimit që keni në dispozicion. Lereni trupin tuaj të qetësohet duke shliruar çdo tension ose dhimbje që mund të përjetoni. Duke ulur supët, duke lëshuar nofullën tuaj, duke zbutur stomakun tuaj, duke relaksuar krahët dhe këmbët. Dhe lëni trupin tuaj të shkrihet në relaksim të thellë. Ndërsa trupi juaj vendoset në këtë meditim manifestues, lereni veten të vini re mendimet që mund të kalojnë në përmendjen tuaj. Pa e len veten të lidhet me ndonjë mendim. Thjesht vëzhgoni se si mund të duken ato mendime nga disa hapa larg. Ndoshta ato po fryjnë nga dalë në kokën tuaj. Ndoshta ka një autostrad plot me mendime që levizin shpejt, që kalon në shpejtësi në mendjen tuaj. Ose ndoshta ekziston një gjigante një mendimi, që ze hapësiren në kokën tuaj. Çfarë do që vini re, unë dua që ju të merrni frymë thellë dhe ndërsa nxirrni, shikoni nëse mund ta imagjinoni veten, duke i lëshuar ato mendimet që keni vërejtur, duke i lënë të gjitha të notojnë rreth jush me frymën tuaj. Dhe vetëm vini i re se sa qartë ndijeni në këtë moment, sa e lehtë, sa e hapur. Qëndro këtu për pak, merë frymë thellë dhe liroje nga dalë. Nga kjo hapësirë e hapur, dua që ju të mendoni vetëm për një gjë që dëshironi tani.
ndoshta është një dëshirë për të ndjerë të shëndetshëm dhe të qetë në trupin tuaj. Ndoshta është një dëshirë për të qenë në një marrëdhënie romantike të dashur. Ose edhe një dëshirë për liri financiare, apo liri kohore. Ndoshta një dëshirë për një shtëpi të re, një makinë ose ndonjë gjë materiale që do t'i shtojë vlerë jetës tuaj. Çfarëdo që të jetë, thjesht shikojeni në mendjen tuaj. Ky është mendimi juaj manifestues. Veshkoni dëshiren tuaj dhe vini re detajet. Dhe lereni shqisat tuaja të ndihmojnë që dëshira juaj të bëhet më e përcaktuar në mënyrë të shkëlqyer. Vini re ngjyrat, aromat, tingujt, shijet, teksturat. Dhe merrni një moment për ta lënë mendjen tuaj të krijojë një pamje edhe më të qartë dhe më intenzive të dëshirës suaj. Tani imagjinoni se si do të ishte ta kishim atë tani. Këtë që ke shumë të shirë. Lereni vetën të bëheni pjesë këti vizioni në mendjen tuaj. Hyni në të. Kjo është ëndra juaj, mendimi juaj manifestues. Lereni trupin tuaj të ndjej se si ndihet ta kesh atë. Ndoshta dhe duke ndjer buzëqeshjen e përhapur në fytyrën tuaj. Lereni veten të jeni një me emocionet që shfaqen teksa e shihni veten duke përjetuar dëshirën tuaj tani. Ndjeni gjoksin tuaj të zgjerohet me ajër, ndërsa ndjeni dashurinë, gëzimin dhe entuziazmin për ta pasur atë tani. Veshkoni mendimet tuaja teksa ato përputhen me dëshirën tuaj në këtë moment të tanishëm. Siç i dëgjoni të thonë, është e imja. Faleminderit, ajo është e imja. Jeni këtu për pak, duke u zhytur në vizionin se keni dëshirën tuaj tani. Ju e meritoni atë që dëshironi. Hapni krahët ndaj fuqisë së këtij meditimi manifestues. Ta ndjesh, ta kesh tashmë
është një mënyrë fuqishme për ta sjellë tek ju. Pra merrni frymë thellë, duke lënë ajrin të zgjerojë gjoksin tuaj dhe zgjeroni besimin tuaj se dëshira juaj tashmë është e juaja. Dhe ndërsa nxirrni frymën, lereni veten të bjerë në mirënjohje. Mirënjohje për këtë praktikë dhe mirënjohje për marrjen e asaj që dëshironi. Merë edhe njëherë frymë thellë, duke lënë ajrin të zgjeroj gjoksin tuaj dhe zgjeroni besimin tuaj se dëshira juaj tashmë është e juaja. Dhe duke nxjerrë frymën, lereni veten të bjerë në mirënjohje. Ndjejeni mirënjohje. Ndjejeni halama fuqishëm në trupin tuaj. Tani nga dalë në ritmin tuaj, mund t'i hapë një sytë dhe falenderohuni për të gjitha gjërat rreth jush.